brandin i koqertut është e parënsishme, a është referendum, apo është, është zgjedhje për presidentës, për zgjedhje për fatësuesve të institucioneve në Serbi. Thotë për Kosovën, qëndrimi për mos lejuar mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë të shprehur përmes një rezolutje të miratuar në kuvendin e Kosovës, do duhet të vlente reciprocikisht edhe për zgjedhjet nacionale tash. Nëse zgjedhjet për referendum kanë cënuar pavarësinë dhe suverenitetin e Kosovës, cënojnë edhe këto zgjedhje. Do të ky është ai konstatimi i deputetëve të kuvendit të Kosovës. Do të nëse kjo do të bëhet pa një marrëveshje ndërmjet të dy shteteve. Presionin ndërkombëtar ka ekzistuar gjithmonë, do të edhe për qeveritë e kaluara të cilat kanë lejuar mbajtjen e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë, është bërë për shkak të presionit ndërkombëtar. Do të asnjëherë nuk është se dikush në Prishtinë, në qeverinë këtu ka pasur vullnet për të lejuar zgjedhjet atje, për shkak se dihet që Serbia e ka pjesë të kushtetutës të saj, Kosovën ka pretendime territoriale ndaj vendit tonë, dhe në rastet kur ka shqetësime për sovranitetin, sigurinë, integritetin e vendit, asnjë vend do të nuk lejon atë shtet që të organizojë zgjedhje, por ka qenë presionin ndërkombëtar gjithmonë ai faktori i cili ka ndikuar nga Kosova për të shupe, e që përse që shpesher kjo është kthye edhe me favore pasa që ka mund t'i bëhen Kosovës në të ardhën të këtyre shtetet të kuitit cilëmës. Edhe këtë rast të i vetë me arsye pëse Kosova ka mundur të konsiderojnë bajtën e zgjedhjeve ka qenë kërkesa vendit të kuitit. Por këtu problemi është se levizave të vendosje vazhdimisht do të ka kritikuar qeveritje kaluara pse ato po i nështrohen presionet të bashkësisë ndërkombëtare, duke thënë që këto janë qeveritje korruptuara dhe po i nështrohen presionet për shkak se ato kanë me qka t'i shantazhojnë, thua se këto vendet e kuitit janë duke punuar gjithmonë në dëm të interesit të Kosovës. Dhe tani dhe të kur asaj bëhet një presion i tillë dhe kur levizave të ndosje vën lëshime, nuk po përdoret standardi i një. Por të paktën është mirë që kjo praktikë që instalu në zgjedhjet për referendum po vazhdon dhe këtu është një, kisha më thënë, një test, një konsistent që të regoj levizave të ndosje në qeveri për të mos lejuar mbajtjen e zgjedhjeve serbe, por tani duhet jemi të përgatitur për çdo skenar të mundshëm. E pam që presidenti i Serbisë Vučić e dramatizoi shumë këtë çështje të duke ndalur edhe fushatën zgjedhore atje, duke thirrur Këshillin e Sigurisë Kombëtare dhe duke paralajmëruar pasoja për vendin tonë. Ajo që mund të presim të në ditët në vazhdim mund të jetë një tërheqje për institucionet të Kosovës, të përfaqësuesve të komitetit serb, këtu që për qeverisë apo edhe kuvendit. Dhe të skenarit ma i keq që mund të ndodhë që ata të vazhdojnë të organizojnë zgjedhje atje duke provokuar të në komunat me shumicë serbe, të organizojnë zgjedhje dhe ku do të duhet të intervenojnë pastaj institucionet e sigurisë Kosovës të rendit që të mos lejojnë dhe një aktivitet zgjedhor të një vendi tjetër, që kjo mund të çojë pastaj në tensione, por besoj që edhe këtë rast, nëse i kthejmë edhe njëherë koordinimit me shtetet e kuintit, gjithçka është dashur të bëhet në koordinim, sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Britaninë e Madhe, që vendimi do të thotë për refuzim të jetë në koordinim me ta, për shkak se ne do të varemi nga ta pastaj edhe për menaxhimin e situatës në veri.